Arin për shembull të lexosh ngjarje të trishta që mund të ndodhin në jetën e dikujt, si për shembull një smundje e rënd, një vdekje, një ndarje nga jeta, diçka e tillë? Po, ka situata nga më të ndryshmet dhe këto janë edhe leximet që janë më të vështira, sepse dhe vetë ngarkohem shumë emocionalisht kur bëj leximet, ndonjëherë ndoshta nuk kam mundësi bëj atë lexim dhe nuk mundam të vazhdoj më. Por thash përpiqem që gjithmonë temat ekstreme ti evitoj, sepse më duket edhe sikur i manifestoj kthej në realitet nëse jap një fokus shumë më të madh. Përpiqem që gjithmonë të shikoj anën pozitive. Tarot nuk rekomandohen të japin përgjigje për situata fatalitetit apo gjërat.